përpjekje e mërgatës sonë për ta ndihmuar zbutjen e shkallës së varfërisë në Kosovë. Në një anë dhe një investim vetanak në infrastruktur humanitar të shoqërisë kulturo-artistike nga Vintenturi i Zvicrës, kurse iniciativa e dytë është shembull pozitiv dhe i guximshëm i familjes së Gani Krasniqit nga Bad Nojnari i Gjermanisë. Udhëheqja dhe pjesëtarët e shoqërisë kulturo-artistike Dardania nga Vintenturi i Zvicrës, fund muajin e kaluar organizuan një koncert humanitar dhe mjetet e grumbulluara nga biletat dhe format e tjera ja dedikuan kategorive më të rrezikuara sociale në Kosovë. Këtë aksion të tyre e përkrahën një numër afaristësh tanë që veprojnë në këtë rajon të shtetit helvetik, si dhe konsulata e Republikës së Kosovës në Zyrë. Dhe si qëri kështetarë në realitetit të Kosovës, edhe për mes mjetëve elektronike, mund të thëmë dirisht se varfëria që ka kaptuar kulturën e Kosovës në ka shpyrë neve kërësim dhe antarët e saj shoqërie që të ndërmarë në aksionin e organizimit e kësaj mbrëmje vetëm e vetëm që të zbusin faksa, drejkat e më të rezikuarve nga varfëria saqë. Ku ju në bërë në shqimi dhe në hatja dhe gjëra përmentare e jetën një njëri. Sot është nuk është koha e gjerimeve, sepse kjo nuk do përmën, dhe ju në është që sot e në gjallën pak shpesat, familjave në të batër dhe persona në nësi të përgjëzuar. Këtë nismë humanitare e përshëndetje dhe zëvëns konzulli i konzulatës e Republikës e Kosovës në Zyrë, Sali Sefa, i cili në mikrofonin tonë u shpre. Ky aktivitet i Shoqatës Kulturo-Artistike Dardania është diçka një pasqyrë që të regonë se ende Kosovë ka nevojë shumë për ndihmë humanitare. Në anën tjetër ju tregon, ju bën thirrje edhe shoqatave tjera që edhe ato të fillojnë diçka të tillë, dhe unë kisha propozuar që në fund të bëhet një koncert i përgjithshëm me të gjitha shoqatat që të jetë në finale e këtij viti. Ne e dim se nevojë ka shumë të madhe, ne e dim se ka njerëz ende që janë strehum në përtenda, ne dim ende që njerëz ka në Kosovë që tash vinë festat e bajramit ose të fund vitit që nuk kanë çka të ushtrojnë fëmijëve tyne. Unë mendoj se po të ishim ne solidar, ashtu si duhet, kemi mjaft, kemi mundësi shumë të mëdhaja, edhe prej këtu, por edhe prej gjithë Zvicrës, sepse qytetarët tonë që janë këtu, e dim që janë pak lodhur, por me gjithat ka mundësi ende që të bëhat shumë. Kisha me cek vetëm një shembl, ndoshta jo adekuat në këtë moment. Unë kam qenë burë kohë gjatë, edhe në një mujt, një herë kishën drejt të nga vizitonin të shtëpisë, dhe nga proqën nga një pite ose ndo një fli. Kemi qenë 48 veta në burgun e Nishit, dhe asë një herë, kur ka orë një pite, nuk është hangër krejtë. Atë pite kemi pjestu se cilin nga pak, të gjithë jemi ngi edhe kam bitë për të tjerë. Kështu që, unë mendoj se kemi potencial, po duhet shfrytëzohet edhe duhet pjestuat për të gjithë njësoj. Mbase që u mbajt, si që thanë organizatorët, në fund të një dite të lodhshme pune, apo edhe për shkaqet të tjera, sala e manifestimit nuk u mbush plot dhe nuk përmbushi plotësisht objektivat e organizatorit. Me gjithë këtë, antarët e shoqërisë kulturo-artistike Dardania nga Vintenturi i shkuan deri në fund programit, kurse ne si pjesë e sponsorizimit medial regjistruam disa nga pikat e programit duke marrë njëkohësisht edhe opinionit të disa prej akterve të mbrëmjes. Unë jam pronari i firmës Delta Finance,
kom mundësi financiare me ndihmu atë sa edhe është mundësia. Kështu që shpej vullnetin edhe në të armën të ambështes të shëqat. A me ndoni se format e tila, sikur se kjo sante për ndihmes të varfër në Kosovë, janë format e qëlluara, apo si afarist, si shihni ju të i kalim në situatës të varfërisë në Kosovë? Unë mendoj që edhe kjo nismë, sikur që është sante, është shumë e qëllume, se pika-pika mushet pusi, kështu që është e qëllume, unë i sugjeroj edhe shoqata tjera, por edhe individ tjerë, që gjithë zbashku nga pak të kontribuim që ta zbusim atë nivel të varfërisë që është në trojë shqiptare. Jo vetëm në Kosovë. A mendoni se me gjitha të një përpjekje për një investim në Kosovë, do të ndihmoj më shumë se të ndihmoni në këtë formë? Unë mendoj që ato janë projektet më madhore për me investu në Kosovë, se në mjë individuale kemi investu gjithë nga pak, mirë po janë të pamjaftushme. Unë mendoj që duhet me qenë programe edhe nga qeveria, në beshtetura, programe afatgjata, jo afatshkurta, po programe afatgjata, të studiume, ndoshta të këshillume edhe prej njerëzve bisedimeve që janë të suksesshëm në prandim. Sonte jam valtare në rend të parë, moderatorja dhe prapaskenës jam dhe koreografja. Për mua është një krenari e madhe të jem pjesë një koncerti të tillë, ku unë nuk kam nevojë të flas për rrethonat në të cilat shumë bashkëtetar gjenden momentalisht në Kosovë. Tani nuk është koha për të folë, por është koha për të kontribu. Unë e vrej, ndoshta është javlen për ta vequar kontributin, disiplinën dhe vullnetin të cilën e kishin valtarët gjatë ushtrimeve, duke u përgatit për këtë koncert, dhe ishte knatësi jashtëzakonshme për mua ta përgatis programin e sotëm. Mendon se duhet vazhdu me aksione, me iniciativat të tila? Si pas mendimit tim, ende nuk kam filluar. Do më thonë, kanë persona që tashme 13 vite po bëhen që në sofër shtrojnë buke kryp. E ne duhet jemi ata që duhet t'ja u falim pak zemër. Mendoj që ende nuk kemi filluar dhe duhet të ndërmarën shumë më shumë aktivitetet e tila. Ne kemi ende shumë bashkë e Kosovës që të ndihmojmë dhe mundohme shumë unë edhe me shumë sakrificat që t'ja kthejmë Kosovës në çdo mënyrë, ndimin tonë të mundshme për njerëzit tonë, për familjet tona që gjenden në Kosovë. Edhe mendojmë prapë përsëri, mos të ndalim aktivitetet tona, që të hecim edhe krahas kësaj punës tonë, që bëjmë aktivitete, të hecim përpara edhe të ndihmojmë familjet tona, s'kam nevojë në Kosovë, po ashtu kërkojmë edhe nga gjithë tjerë të na bashkangjiten qëllimin tonë, që të sado pak të ndihmojmë familjet tona në Kosovë. Thank you.
Në mbyllje të kësaj mbrëmje humanitare nga Winterthuri i Zvicrës, sjellim edhe një si porosi të zëvendës konsullit të Republikës së Kosovës në Qyri Sali Sefa. Unë e them jo vetëm këtu para jush, po e kam thënë edhe para disa medjeve tjera, se diaspora jonë ende është një motor, është një katalizator për zhvillimin e Kosovës. E dim që diaspora ka dhënë shumë. Diaspora nuk kërkon shumë tjetër përpos një falendrim që ka bërë shumë për vendin tonë, që deri me tash... A i më gëndë kjoj falendrim? Fatkesisht po. Ja thëmë me vëmbje, për fatkesisht ju më gëndë, mendoj se në tardhmen, shpresoj se në tardhmen, ky falendrim do të ta gjej vendin e vetë, edhe diaspora do të gjej vendin e merituar të vetë. Derisa ne përgatitëm këtë emision për emetim, në emailin tonë arriti njoftimi për koncertin humanitar të radhës së Shoqërisë Kulturo-Artistike Dardania dhe atë në kantonin e Shficit. Thank you.